Sem fush gëso? Po. Ne kena gjithë banesën ma të lirë. Lajmëro, o fat, po shalojnë. Jam shumë romantik, shumë simpatik. Ta kësha bo jetën si Kleopatres. E bukur? E bukur. Qa me thot? Që ka thot dëngjoni, e bukur o si ruse? A më konë shqiptare? Për cilit ban vini këtu? Këtu? Unë jetën fushko... Aha, pe Joshtit. Jetën në Austrinë, Linz. A më këtu jetën në Fushkoso, jam i Drenicës. I Drenicës, po. Fushkoso. Pse në Fushkoso? Po. E kena gjithë banesën ma të lirë. Qka punoni atje? O, ne punojmë bankë. Bankë kështë jam, po. I paske rrugën e lindjes. Rrugën, sa të punaj? Sa, përshamo? Përmi 2000 euro. 2000 euro. Qa argjeni ma shumë ti në Kosovë? Qa argjeni ma shumë ti? Edhe sa. O, ne për diskoteka? Diskoteka. Buka? Tjerat. Red Bulla apo vini? Ja, Red Bulla në Kosovë nuk pjetë Red Bulli. Ku pjetë? Vic venet... A? Shrefse, shrefse pjetë. Shefë si pjetë. Pa e Red Bull pina tja në Austria, ama këtu në Kosovë. Qa më pini këtu ma shumë? Do të me mbështet Kosovë në Golden Eagle pina. Golden Eagle. Normal. Normal. Sa i hargjani ma shumë ti në Kosovë? Sa i hargjani ma shumë ti? Pa lidhe me kalëzua. Pa lidhe. Vë bjën të qysh me në malë. Jo. Për mi 1000 euro, minimum. 1000 euro. Minimum, po. Pushime? Ja, në ditë jo. Në ditë jo. Ja, në ditë jo. Shkua e një shumë? Ndeti. Ndeti? Kësë me atë përdenja me shku. Ku? Pa e nashtë shkune të vlezër i Shqipëtarë, në? Nga Shqipëria. A e keni gjatë potin e jetës? A falo? Jo, halo, jo. Halo. Lajmëro, o më fatë, po shalojnë. A keni me marë Shqiptore? Po, gjithë shqyshna, gjithë shqyshna. Pa e qka po i thu di shka për para ka mirë? Për partnerën të me... Të arshme. Të arshme. Jam shumë romantik, shumë simpatik. Ta kësha bo jetën si Kleopatres. Qështë kështë pasi e mukën femna ju të arshme? Femna e me arshme. Simpatike, e shkullume, pak ma e modhe, e bukur. E bukur. Qa në thot? Qështë ka thot dëngjoni, e bukur o si ruse? A më mukën shqiptore? Përveç Prishtinës, cila qytete përshkari ma shumë tje? A për momentin më të ka zëj drejtë që Prishtina më Prizreni është i mirë, Peja shumë e bukur, Mitrovica numër 1, sa me thonë. Po ju trajtojmë këtu këtu vini. Super, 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 janë njerëzit janë shumë që është. A për ju të qmimet e lartë, a vëzë për juka, jo? Pa i qmimet me të kalëzut është drejtë, janë rritë, ajo është fakt, po. Ishtë një rritë qmimet, amo, që ka zba njëre për vend vetin. Sa herë në vetë vini këtu? Për si vjetë është kjo hera dytë, kam e orë një rapet në gusht. Ape, sa kini me nejtë tash këto? Tash kam e nejtë në shtunë në tjetër, tani në gusht dhja petë. E tani të torë në torë. Ja, hera tretë për bja në gusht. Hera e tretë. E tretë e vërteta që kam vërë. Pa imdi shumë. Ska përse. Qëto si zajon të bërë.